Ka dhe ka alternativa, të alternativa e saktë është që uh, ne kemi drejtë votojmë për partinë që më bështesim dhe një kandidat nga lista e kësaj partia. Dhe esencialisht, uh, uh, 30.6% e din këtë që, pjesa tjetër nuk e din këtë që. Uhum. Dhe uh, në vetë vete që fa të regon këtë që? Të regon që si pasojë ndryshimit uh, që ka ndodhur në mënyrën në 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 kodin zgjedhor dhe me me votën preferenciale. ë uh, si qytetarët, si partitë, si kandidatët e tyre janë përballë një le të themi eksperimenti të ri ose një provoje tre. Uh, dhe ë uh, mar parasysh kohën në dispozicion, pra mbaz datës 8 kanë përshtypjen. ë mm -hmm. uh, un besoj që është një punë shumë e rëndësishme për KQZ-n që, që ta bëjë shumë të qartë për qytetarët se qëpar drejtët kanë ato të votojnë edhe se si do funksionoj votimi okay. e, në këto zjedhe. Êshtë vështë për arsujë sepse është pak delikatë. Që është e ashtë e tilë që akone në kemi këtë diskutimin do jetë fleta votimi me numra po emra. Mm -hmm. e, fakti që kemi 12 rajone dhe numri kandidatëve për rajon është ndryshëm do të të që dhe fleta votimi do ndryshoj në basë rajonit do të thotë që informacioni që shkon nga KQZ-ja duhet shkojë në mënyrë të diferencuar mm -hmm. në çdo rajon. Ndryshe nga më parë që informacioni që jep te KQZ-ja ishte i përbashkët për gjithë Shqipërinë, sot informacioni duhet të jetë specifik për sa i përket rajonave të caktuara. Edhe edhe diçka po, uh, Të hapim debatin tjetë, me gjithë. Patjetër, patjetër. Pse është e rëndësishme kjo pjesë? Në në vitin 2017 ne kemi pasur 2% të votave pa vlefshme. Ëh uh, dhe është shumë e vështirë të thuash, po me siguri një pjesë të tyre, unë uh, kam është tybin e vogël, është mm -hmm. zjedhje politike, në sensin që nuk, nuk ka gjetur alternativë dhe nuk ka zjedhur asnjë. Mm -hmm. Ama pjesa më e madhe janë uh, zjedhje, do nënë është votimi gabuar, nuk ka ditur se si të votoj. Mm -hmm. Problemi është në qëfë se ne shkojmë nga 2% vodhe pavlefshme, uh, dhe rritët në 4, 5, 6, kjo është një numër shumë i madhë uh, dhe është një problem shumë i madhë që si pasoj mungesës informacionit në uh, një farmenyre dëmtojt vullnetit ose deformohet vullnet, ose nuk letëzohet dot. Uhum. Dhe kjo është një sfit shumë e madhe, si për Komisionin Qëndërorë Zjedheve, si për kandidatët ashtu dhe për partit. Okay. Për të përforcuar këta, mund të jam një analogji Kosovën, pa. në 2007-ën uh, një ndryshim rënjësor të uh, sistemi të zjedhore në Kosovë, ku hapën listat, uhum. edhe u vendosë një prakë. Këtët ka që ndryshimit kryesore, thë më pare që listat e mbyllura, por me një presion në të civile në edhe me Shqipëri, nuk rihun në lojë që uh, nëziti dhe mundsoj edhe hapin listave. Në 2004, ku ishte bërë, kur zhjetë u bënë me listat të mbyllura dhe me praku në me hershëm, pra me një sistem që ishte uh, dizajnuar me njerë uh, pas shqirimit Kosovës, numëri votave të pavlefshme ishte 1.35% të totalit ose 9.400. Në 2007, kur në sistemi, uh -huh. numri i votave të pavlefshme vajti 9% ose 56.000. Pra, uh, rasti Kosovës, që është një rast, po themi, kuazi eksperiment sa përket me dologjisë së analizës, pas që kemi pas një sistem që ndryshoj, të dhe në ka ndryshuar në mërë dramatike, pra kemi 7-8 fish të rritje së numërë zhore në vërë. Pra ka gjasat më dhaja, kjo është një argument, një evidencë si të thua është e prekshme, mm -hmm. që ka gjasat më dhaja që sidomos një sistem i, mir, mm -hmm. uh, i pa sjaruar mirë, i pa trajtuar publikisht, i pa konsultuar, i pa konsultuar me publik, mund të sjeli një deformim goxha të ndjeshëm